Përshëndetje shikues të nderuar të Radio Televizionit të Kosovës. Po fillojmë me një seri emisionesh të titulluar Mimoza. Tema emisioneve Mimoza do të ketë kryesisht natyrë sociale, duke filluar nga drejta e trashëgimisë pronësore në Kosovë, perspektiva e rinisë kosovare, pozita e sistemit të edukimit, si dhe gradë dhe zhvillimi i biznesit në Kosovë. Qëllimi i këtyre emisioneve është që të krijohet një përftyrim i qartë i situatës nga tereni, si dhe disa problematikave sociale, me qëllim që të bëhet edhe zbutja e këtyre problemeve. E sot, në emisionin e parë, si temë do të kemi e drejta e trashëgimisë pronësore në Kosovë. Në studion ton kemi të ftuar tre mysafirë të cilët do të diskutojnë lidhur me temen e drejta e trashëgimisë pronësore në Kosovë. Fillimisht me lejoni të prezantoj mysafirët tanë. Atëherë, zonja Luljeta Demolli nga Qendra Kosovare për studime gjinore, mirë se erdhe Luljeta. Mirë se erdhe. Zotri Anton drejtaj nga organizata Klart dhe në cilësinë e avokatit të mbrojtës, mirë se erdhe Anton. Dhe zonja Jehona Lushaku, ligjëruese në Universitetin e Prishtinës, mirë se erdhe Jehona. Shkojmë me historinë e përgatitur nga tereni dhe vazhdojmë me diskutimin në studio. Një prej problemeve të trashëguara në shoqërinë kosovare është edhe çështja e trashëgimisë së pronës. Ndonse në parim ligji jep të drejtë edhe femrës në trashëgimi, në praktikë në të shumtën e rasteve ndodhe kundërta. Zakonisht ato diskriminohen dhe privohen nga e drejta e trashëgimisë. Një rast i tillë është edhe i afërdita Statovcit. Unë në moshën 10 vjeçare, më ka vdek baba. Prej ditës kur mbyll të panët në familje, Agja na ka dëbu me dhunë prej shtëpisë mu dhe nonën, për shkak se kam qenë në vajzë, Agja na ka dëbu me dhunë prej shtëpisë. Nëna ime ka bu një padi në gjykat, edhe ka fitu në gjyqin për trashëgimi të pronës. Por për shkak të kërcënimeve që ka pas nga Agja, u tërheq prej asaj atyre padijave dhe ka deklaruar që unë e tërheqna prej kësaj pasurie, por vajza kur të mbush moshën madhore, atëherë ka drejtën e vet të trashëgimisë. Procesin kam filluar në vitin 2006, prej 2006 son jam që 12 vite me këtë land. Ka shku një procedurë deri në 2009, 3 vjet kanë shku me seanca. Në 2009 e kom marrë vendimin e plotfuqishëm, ku e kom bartë edhe të gjithë pasurinë time në emrin tim. Mas 7-8 muajve, kryetari i gjykatës themelore komunale në atë kohë ka qenë në Hiuka, pa kur farë baze ma ka hik vullën e plotfuqishmërisë, gjoja ka qenë një ankesë prej palës të kundërt, po me numër gabim. Prej asaj kohë kur ka hik vullja e plotfuqishmërisë, landa u kthy rregjikim, kthehet prapë në gjykatë apelit, shkon në rregjikim, kthehet në gjykatë apelit. Kështu që vetëm ka shku një procedurë shumë e gjatë. 2016 e kemi marrë një vendim prapë prej gjykatës themelore, që është prapë në favorin tim, por palja kundërt ka bërë një ankesë dhe landa është në gjykatën e apelit. Edhe kryetari i gjykatës apelit ka deklaruar që kjo landë nuk është llogaritet si landë e re dhe nuk mund të përfundoj shpejt. Padrejtësia që është bo për shkak vetëm se jam vajzë. Çka konkretisht kanë thonë familjarët tuaj, konkretisht Agja? Për rastin konkretisht ata thonë se kjo nuk ka kurfar pasurie këto, se kjo është vajzë dhe nuk i takon prej kësaj pasurie kurçë. Pa jeni ballafaqur ndonjëherë personalisht cilat kanë qenë fjalët e tij si që ndrona i thash? Jemi ballafaqur për seanca. Ka fol fjalë të rënda shumë se kjo nuk është gjaki joni, nuk i takon kësaj trashëgimia, po mu leçi më kanë shkel familjarët, po mu më ka shkel edhe gjykata, se që 12 vite prej një gjykate shkon një gjykatë, kthehet rregjikim, kthehet 4 gjyqtare kanë marrë njëjtën kohë, vetëm ka 1 vjet e kanë marrë landën edhe nuk e kanë kryer procedurën. Avokatin e kam prej shoqatës Klart, Anton drejtan, i cili më ka përkrahur shumë, nëse ky rast nuk përfundon në gjykatë supreme, ashtu siç dëshirojmë dhe qysh është me ligj, na do të veprojmë dhe do të çojmë në gjykatën kushtetuese. Ka qenë shumë një zvarritje shumë e madhe, po me qenë se unë jam trashëgimtare vetme ligjore,
diçka do të bëhet. Ne jetojmë nga për familjar, për shkak se ne jam pa punë, nanën e kam të sëmur, vetë kam qenë që një kohë keq me veshka, nuk kam mujt me punu. Një kohë kur kam qenë të punu, kam banu me qira, po për momentin, për shkak se nuk jam me gjendje të mirë, jemi nga për familjar se nuk kam mundësi me pagu banesin me qira. Pasi e dëgjuam këtë rast të mosgjidhjes së trashëgimisë në pronë, shpresojmë që drejtësia kosovare do ta kuptojë tërë peshën e barazisë gjinore, edhe për trashëgiminë e pronës dhe do të veprojë konform kësaj të drejte në çdo rast dhe pas varritje. Zotin Drejcaj, atë nga storja që cilën pam, çka mund të thoni lidhur me rastin? Ku është problematika? A është çështja e mosbatimit të ligjit apo ku ka mbetur rasti në fjalë? Fillimisht nëse më lejohet të ndaj dy çështje që cilat janë plotësisht të kundërta njëra me tjetrën. E para, çështja ka të bëjë me viktimizimin ose them kështu qendrit viktime sistemit nga afërdita. Kur flas për sistemin, ne kuptojmë për sistemin e drejtësisë, i cili është jashtëzakonisht i brisht, i cili në shumtën e rasteve mes rreshtave në mënyrë direkte apo indirekte e zbaton drejtën zakonore. Kurse pjesa tjetër ka të bëjë me pjesën e kulturës dhe traditës që ne kemi ne si shoqëri në Kosovë. Thotë ka qenë viktimë e asaj pjesës zakonore, me cilën me siguri kolegët do ta shtjellojnë më mirë. Sa i përket pjesës ligjore, kemi një muri shkeljesh të drejtave të qytetarit. Në këtë rast po flasim për afërditën si individ, si person i cili ka të drejtat e garantuara dhe është e barabartë para ligjit. Janë shkel një muri parimesh, një muri ligjesh, një muri dispozitash ligjore. Qoftë që më lejohet dhe t'i numëroj sa që janë më të rëndësishme. E përmendi edhe në storja e afërditat që fillimisht kur ka filluar procedurën ka pas një gjykim të gjykatës në formën sprem, pas atij gjykimi ajo ka marrë e ka bërë bartjen e trashëgimisë në emrin e vet, por që për shkak të një gabimi teknik, kryetari i gjykatës në atë kohë me një vendim e ndryshon klauzulën e plotfuqishmërisë. Dhe tash këtu e kemi edhe fillon ajo pjesa e brishësisë e funksionimit të sistemit drejtësisë, ka zgjatur me vite, landa në gjykatë vetëm duke u thirrë në korrigjimin e kësaj klauzule, të cilën e ka nxjerrë këtë vendim kryetari i gjykatës. Parimi themelor në drejtësi thotë që një çështje e cila është e gjykuar një herë nuk gjykohet më. Në drejtësi quhet ajo res judicata. Do thotë kjo çështje ka marrë fund. Është gjykuar një herë, është vërtetu, ju ka njoftë drejta e trashëgimisë, ka pa bartjen e pronës në emrin e vet dhe ka marrë fund kjo storje. Por ngjarja si ka ndodhur dhe sot jemi në vitin e 12, tani e kemi rastin në shkallën e dytë. Zonja Demolli, nga përvoja juaj dhe rastit cilin e pam, cili është mendimi juaj? Çka ka bërë Qendra Kosovare për studime gjinore? Si është situata në terren? A kemi statistika aktuale sa preken sidomos shoqëria dhe gratë me këtë fenomen? Unë vjen nga një organizatë që realizojmë ulumtime, rekomandime, broshura të ndryshme për informim, për gratë, për të informuar për drejtat e tyre, pronësore. Realisht hasim me një patriarkalitet të madh në terren, sepse njerëz nuk dëshirojnë që të ndajnë pasurinë së bashku me gratë e shtëpisë ose me motrën, me vajzës t'i japin atë që i takon, ose me testament e këto me radhë. Kemi por ajo që është më e dhimbshme është se, siç po e përmendë edhe Antoni, janë institucionet tona janë patriarkale dhe ende nuk po e respektojnë ligjin ashtu siç duhet, përpas ligjit për trashëgimi dhe kushtetutës që është mjaft e avancuar në këtë drejtim, që i sheh dy gjini të barabarta në aspektin e pronës, e kemi edhe ligjin për barazi gjinore, ku gjyqtarët tanë do të mund të orientohen edhe në këtë ligj, po e kemi një gjyqësor i cili është
si që shohim nga shumë raste, është patriarkal dhe sidomos në vendet e vogla, qytetat e vogla ose qytetet e vogla, kemi një vazhgitje dhe kjo po duket edhe faktori kryesor, ndoshta pse nuk po ndodh ndarja ashtu siç duhet, një gjyqësor të ngarkuar edhe me këto landë dhe e ka bërë që për shkak asaj se në vendet e vogla njerëz njihen më shumë mes veti dhe ai nuk dëshiron të hyjë në konflikte të ndryshme ajo, sepse nuk dallon mënyra se si qasën. Ju keni realizuar shumë hulumtime në terren. Cilat janë gjeturat nga këto hulumtime lidhur me këtë problematikë? Dikun rreth 16% gratë trashëgojnë pronë, por ajo çka trashëgojnë nga familja është 4 deri në 6. Faktori kryesor ose mos realizimi të drejtës trashëgimore është edhe heqja dorë nga trashëgimia, një presion që ju bëhet grave vajzave të shtëpisë që të heqin dorë nga pjesa e tyre në momentin kur vdes prindi. Një presion i madh është ato të heqin dorë dhe nëse s'heqin dorë, ato janë të stigmatizuara dhe përpos që nuk trashëgojnë ose vështërsitë për trashëguat që ju takon, kanë vështërsi edhe të kthehen në rrethet e tyre kur kanë jetu, ku në momentin e parë që inicojnë diçka, vështërsitë atëherë fillojnë për jetën e tyre, sepse ndodh stigmatizimi, ndodh që të fyhesh, ndodh edhe gjëra edhe më të padëshiruara, po kjo po krijohet edhe si pengesë mos realizimi i drejtës pronësore ka bërë që gratë të jenë më pak të jenë pak të pranishme në tregun e punës, më pak të jenë të pranishme në hapjen e bizneseve, sepse mos pasja e një kapitalit kolateralit e ka bërë që ato të mos mund të jenë të barabarta në biznes, të hapin ndërmarrësi, sepse bankat e kemi vetëm dikun rreth 2% bankat ju japin kanë kredi gratë për biznese. Kjo e ka vështërsu, kjo për arsye më së shumti të një mendësisë patriarkale, jo vetëm në familjet kosovare, po edhe në institucionet tona, që është shumë e dhëmshme, mas kaq viteve të pavarësisë Kosovës, kemi njerëz cilët në mënyrën më të padrejtë insistojnë ose orientojnë që ti mos ta realizosh të drejtën tënde ashtu siç e thot ligji, edhe atëherë kur e fiton për herë të parë, edhe atëherë kur e fiton për herë të dytë prapë të jesh duke u endur në për gjykata për shkak të një mendësies patriarkale. Jehona, nga përroja juaj si ligjëruese në universitet, si dhe nga eksperjenca e studiumit, realizimit studimeve jashtë vendit, çka mund të na thoni cili është apo ndryshon mentaliteti i trive në vendin ton lidhur me këtë problematik, apo ku konkretisht e shihni se vjen ky problem? Është më shumë i theksuar në zonat rurale apo në ato urbane, apo cilat janë ato çështjet më specifike që ndikojnë që ky problem të jetë më i madh nga eksperjenca juaj? Faktikisht duhet me fillu kështu që ndryshimet mëdha nuk janë duke ndodhur. Dhe unë besoj që kjo ndryshimet e mentalitetit nuk ndodhin thjesht nga zhvillimi ose mirëqenia ekonomike në një shoqëri, po ndodhin edhe duke prioritizuar dhe duke sensibilizuar çështjet që vërtet janë të ankoruara dhe në bazën ligjore. Ne u tha edhe më herët që bazën ligjore si shtet kaq i ri e kemi shumë të mirë, është favorizuese, jo favorizuese, po është e barabartë si për djemt ashtu edhe për vajzat, nëse kemi piknisjen tek fëmijët, trashëgimia e fëmijëve në familje, por në anën tjetër nuk kemi implementim
të ligjeve dhe nuk kemi implementim në kuptimin e rendit dhe ligjit, nuk kemi sundim të ligjit dhe respektim të këtyre ligjeve në praktik. Kjo është edhe për shkak të mentalitetit, për shkak se familjet tona kanë prirje patriarkale dhe nuk i respektojnë ligjet në fuqi. Unë besoj që kjo ka një farë historie zhvillimore dhe mungesa për një kohë shumë të gjatë në Kosovë e shtetit dhe e rendit dhe ligjit, dhe mos akceptimi i shtetit si diçka e jotja, për ndryshe Kosova ka pas një histori që nuk kemi pas shtetin tonë, e besoj që kjo e ka bë edhe më të komplikuar situatën dhe domethënë ka zhvilluar një mentalitet të tillë. Për ndryshe besoj që duhet të ndodhin disa gjëra, duhet të ndodhë që politika në Kosovë ta shpall prioritet promovimin e të drejtave të grave, pa një përkrahje politike dhe një dëshire të mirëfillt shtetërore për të avancuar çështjen e grave, nuk mund të ndodhë as respektimi nga ana e gjykatave, për shkak se me një përkrahje shumë të fortë shtetërore ne do të mund ta bënim një lëvizje në mentalitet, do të mund të sensibilizonim këtë çështje edhe në vende rurale edhe në qytete. Dallimi nuk është shumë i madh, por vërtet në fshatra është edhe pa diskutueshme si çështje, përderisa në qytete kemi një lëvizje prej 1-2% viteve të fundit, dhe që nuk është shumë e vogël në fakt. Do me thënë, politika, pastaj respektimi i ligjeve nga gjykatat. Kjo është pjesa më e rëndësishme që është e domosdoshme, faktikisht respektimi i ligjeve dhe marrja e vendimeve në bazë të ligjeve pa presion është ABC-ja e krejt kësaj çështje. Po ajo është faktikisht zinxhirore dhe është e domosdoshme edhe për çështje tjera. Dhe po ashtu, unë besoj që duhet të ndodhë një sensibilizim edhe i vetë grave, edhe një njohje e mirëfillte të drejtave të tyre, dhe të mos i nënshtrohemi zakoneve. Lëvizja nga zakone, do më thënë, është një emancipim i grave. Gratë nuk duhet të shohin, do më thënë, marrjen e pronës si diçka që cënon zakonin familjar. Unë e shoh kruciale rolin e prindërve në këtë çështje, përderisa familja është qeliza e parë ku njoftohemi me rregullat e kësaj bote, e besoj që prindrit mund të luajnë rolin kryesor në ndarjen e pronës dhe në shembullin e mirë, edhe duke respektuar gjithsesi shtetin. Po shteti besoj që do duhet i forconte edhe mekanizmat e ndëshkimit të prindërve në rastet e presionit ndaj vajzave për mos trashëgimi. Atëherë, Anton, nga përvoja juaj në organizatën tuaj, Jehona përmendi mentalitetin, përmendi shumë aspekte sociale që ndikojnë, po njëkohësisht edhe Luljeta përmendi zonat, dallimi, mentalitetit dhe sa ka ndikim krejt kjo në këtë problematik. Atëherë, më konkretisht, a mund të ndani me ne përvoja tuaj ashtu ditë rastet cilat vinë, do më thonë ku janë të theksuar problematike, nga cilat zona vinë ato raste, apo nga cilat komunitete vinë ato raste, me qenë se Kosova është një shtet multietnik? Pa dyshim, vetëm sa rikonfirmoj ato që u thamë më herët, pri përvojës tonë në rastet cilët vinë zyret tona, do më thonë ata qytetarë cilët përfitojnë ndihmë juridike falas, proporcioni është 45% e qytetarëve janë femra, pjesa tjetër janë mashkuj. Shprehim kështu sipas ligjit për barazi gjinore gra, sepse mirë, po unë gjithmonë them femra për arsye që kemi edhe të moshës të re, do të thonë, cilat janë viktima qoftë dhunës formave të ndryshme. Rastet cilët vinë janë vërtet pjesa më e madhe e rasteve vinë nga zonat rurale. Mirë, po çka është interesant më përmend se përket drejtës trashëgimore ka një lëvizje në disa qytete cilët ose në disa zona. Sa mendon pikërisht nga zonat rurale? Nga zonat rurale u tha dhe mungon informacioni? Mungon informacioni, mungon ajo pjesa e vetdijes qytetare, mungon ajo pjesa e shkollimit, e edukimit të njerëzve në veçanti të grave. Në zonat rurale, do më thonë, niveli edukimit është më i vogël, u përmend më herët se 4-6% e femrave apo grave sot
kanë të drejtën ose kanë trashëguar, kanë shfrytzuar drejtën e trashëgimisë, deri 19% të femrave, 16 deri 19% të femrave apo grave në Kosovë i kanë atë pjesën do thotë kanë pasuri, cilat janë pronare. Janë pronare të një pasurie. Sa i përket shtetit, shteti mund të them ka bërë disa lëvizje pozitive, duke filluar prej asaj pjesës të regjistrimit pronës në pjesa e legjislacionit kryesisht, ku mbi bazën e cilës nuk lirohen nga taksat në qoftë se regjistrojnë pronën çifti martesor, regjistrojnë pronën në emrin e të dyve, atëherë lirohet nga prona. Kështu që kjo është një shenjë e mirë, një hap i mirë në cilën e ka bërë. Mandej pjesën e ligjit, ndryshimeve të ligjit edhe plotësimit të ligjeve ka ndodhur edhe kjo, e kemi ndryshimin vetëm janë bë përmes projektit USAID-it janë bë, është përgatitur strategjia, mandej përmes edhe involvimit të organizatave tjera, jo qeveritare dhe institucioneve të vendit, është plotësuar ose është ndryshuar ligji për trashëgiminë, mbi bazën e cilës është fuqizuar, them kështu, e avancuar më tepër kjo pjesa e drejtës trashëgimisë apo realizimit në praktikë të drejtës e trashëgimisë të grave në Kosovë. Praktika jonë shef që ekziston edhe një problem tjetër. Kur flasim të vidisimi apo edukimi i qytetarëve, në veçanti ka një pjesë e madhe e grave cilat nuk e din dallimin e trashëgimisë dhe dallimin e drejtës në pronë ose të pasurisë. Në aspektin juridik ka dallim, ekziston një dallim shumë i madh. Kur flasim për drejtën e trashëgimisë, të them, për marrë një shembull, kemi për raste praktike kur një çift vjen deri te divorci, edhe tashi bashkëshortja kërkon trashëgiminë e burrit. Me ligj nuk mund ta trashëgoj pjesën e një personi i cili është gjallë. Do thotë shumë mirë parashifet ligji në mënyrë decisive e specifikon kush mund të jetë trashëgimtar. Vetë fjala trashëgimtar në kupton që personi trashëgon një pasuri nga një person i cili ka ndruar jetë, ka vdek. Kjo është edhe pjesa problemi i parë. Por pjesa tjetër është pjesa e mos njohjes ose mos qenit ndjeni të drejtës të ndarjes së pasurisë së përbashkët. Në këtë rast shumica e grave nuk e shfrytëzojnë këtë drejtë pas divorcit, sepse në divorc shqyrtohet vetëm një pjesë, prishja zgjedhja e martesës, besimi i fëmijëve nëse i kanë fëmijë të vegjël, caktimi i alimentacionit, kaq, merr fund. Procedura tjetër është ndarja e pasurisë përbashkët. Ne kemi shumë pak raste kur gjykata i ka filluar dhe i ka shqyrtuar këto raste të ndarjes së pasurisë së përbashkët në martesë ose në bashkëtesë, sepse institucioni i bashkëtesës njihet edhe me ligj, edhe pse sot në Kosovë po praktikohet shumë. Po bashkangjitem me Anton, realisht informacioni i detajshëm lidhur me ligjet, se çka thot një nën, se çka është pasuri e veçantë, pasuri e trashëguar, dhe këto gratë nuk i kanë i njohuritë e duhura, po kanë atë ndjenjen e padrejtësisë që ju bëhet. Ato e din sakt se çka kanë kontribu. A informoni ju vazhdimisht lidhur me kampanjat që realizoni në terren? Me spotet të ndryshme, përdorim median si promovuese të këtyre të drejtave, por realisht shohim gra që kanë informacion, sepse puna e papagume që njihet kontributi i tyre, siç e përmendni, ato e dinë se në një martesë kanë kontribu për vite me radhë dhe në fund, nëse ndodh divorci, ajo duhet të largohet nga shtëpia pasgjë, sepse shtëpia që ka e regjistruar në emër të babait, të bashkëshortit. Ajo e din dhe tenton dhe mundohet të realizoj të drejtën e saj, po has në vështërsi, sepse kemi gjykatës të cilët ende nuk e kanë njohuri, realisht gratë nuk do duhet të kishin kaq shumë njohuri sa i përket ligjeve, po duhet gjykatësit të dinë se çka është kontributi i gruas në
në shtëpi dhe kemi rastin e shyretës, që është rast që është folë shumë në media, që në fund e realizoj të drejtën e saj, shyretë e Berishës, për shkak sepse ajo ka kontribu në përkujdesje dhe në ndërtim të shtëpisë ani pse si ka rrut fakturat. Jehona, ju nga përvoja juaj çdo ditë me student, sa flitni me ta dhe a përmendën shumë këto modalitetet e reja që po realizohen, sidomos Antoni përmendi çështjen e divorceve. Mirë, po më intereson më shumë tek martesat e çifteve të reja. Është bërë shumë trend që çiftet e reja, çfarëdo pasurie që ata posedojnë e regjistrojnë si pronë të përbashkët. A është kjo një trend që ju shehni edhe nga përvoja juaj me student, apo sa janë ata të vetëdijshëm, a konsideroni ndoshta si një hap të vogël në realizimin, apo i cili gjeneratat e reja veç po fillojnë të marrin masa me u vetëdijsuar lidhur me këtë problematikë? Është në fakt konstatim shumë selektiv. Është një numër shumë i vogël i të rinjve që kanë guximin që ta praktikojnë bashkëjetesën. Kjo për shkak edhe për shkak të rrethave familjare ku jetojmë dhe nuk ka përkrahje shumë të madhe tek familjet. Për shkak se koncepti i familjes është vërtet tradicional dhe ai është i hekur në një farë forme dhe nuk guxon të thehet. Tash miti i familjes do të mund të thejej ose do të mund të përpunohej me një debat të mirëfillt ku do të inkuadroheshin familjet. Unë besoj që ne si shoqëri kemi nevojë për një debat të mirëfillt. Çka është martesa? Ne shohim, unë për shembull në universitet e vrej çdo vit që kemi një entuziazëm shumë të madh të rinjve për studime. Në ndërkohë kemi një eufori shumë të madhe për të gjetur partnerin dhe në vitin e tretë, unë prej vitit parë shoh zhvillimin, në vitin e tretë i shoh të gjithë me unaza që janë feju dhe janë martu. Më duket që martesa ka një promovimi i martesës si institucion është jashtëzakonshëm tek trit edhe çka nuk do të ishte të jetë në këto trende, për shkak se jo pse unë jam kundër martesës, mirë po në rini duhet i kushtohet rëndësi edukimit, duhet i kushtohet rëndësi formimit karakterit profesional dhe pavarësimit të tyre në kuptimin financiar. Nuk mund të jetë martesa është destinuar për dështim nëse ndërtohet mbi bazën e asaj se çka trashëgon nga prindrit. Dhe këtu më duket që familjet tona e promovojnë ose i japin shumë prioritet tek fëmijët. Një diçka tjetër, një lëvizje shumë të rëndësishme që do të mund ta bënte shteti është që të fuste në kurrikulat e shkollës çështjen e pronës dhe drejtës trashëgimore. Vetëm çështje të tilla mund të ndryshojnë ose mund të promovohen vetëm nëse ankorohen në sistem të edukimit. Nuk është vetëm kjo, po është edhe sfidat e tjera që ka shteti i Kosovës, korrupsioni ose sfidat e tjera duhet vërtet ti fusim në kurrikula që ta bëjmë të qartë tek nxënësit qysh në fëmijëri se çka janë këto fenomene. Pse nuk do duhej të përkrahej ose pse do duhej të përkrahej motra në rast se ajo nuk trajtohet në mënyrë të barabartë qoftë edhe nga prindrit. Se unë vërtet po tingëlloj, po unë e besoj që familja është celula kryesore në të cilën do duhet të zhvillohej ndryshimi. Është shteti, janë institucionet, janë gjykatat, po vërtet ne kemi nevojë për familje, se jemi duke folë që ky problem është specifikisht i ndërtuar prej familjeve. Prandaj familjet duhet të diskutojnë më tepër dhe ta studiojnë këtë çështje dhe normalisht të kenë guximin dhe të thonë që të gjithë fëmijët janë të barabartë. Ju e keni parë që shpeshherë ne shohim festa në vitin 2017, shohim festa në spital për lindjen e djemve dhe shohim turpërim të nanave që bëjnë 2-3 vajza rresht. Ose kemi një ndërtim të familjes 7-8 vajza kanë me lind derisa të lind një djalë. A dini çfarë do të thonë kjo për një familje të shëndosh ose për një planifikim familjar? Nuk është e rëndësishme çështja ekonomike, nuk janë çështjet e tjera të rëndësishme, është e rëndësishme me lind djalë. Dhe kjo është gjëja më tragjike që një shoqëri mund ta ketë. Në këtë shekull po flas. Po ku diskriminohet vajza si në fillim, pastaj duke mos anashkalu dhe presionet psikologjike që personi dhe familja i pson. Po pa diskutu hiç pronën. Kur shkojmë në fazat më vonshme, pastaj nëse themi që gratë kryesisht janë të diskriminuara në martesë, kemi dhunën në familje si konsekuencë krejt e kësaj,
unë besoj që çështja është tek prona. Çështja diskriminimi nga burri nuk do duhet diskutoj, sot duhet me diskutu diskriminimi nga prindrit dhe nga nana dhe baba. Dhe këtu duhet me thënë me guxim, sepse gratë para së gjithash duhet diskutojnë në këtë formë. Duhet me thënë që a jam unë se kam përcaktu gjinin, unë kam linë si rezultati një dashrinje të mundshme nga nana dhe baba, dhe pastaj jam vërtet trashëgimitare si të gjithë fëmijët e tjerë, pse duhet me pas dallim në mes të vajzës dhe djalit. Janë fëmijë të prindve. Dhe tashme që jam edhe prind edhe vetë, e di shumë sakt, ose më duket aq e tmerrshme dallimin mes vajzës edhe djalit tim, për fati kam të dy gjinit edhe kam mundësi me modelu këtë çka po them unë sot, është vërtet është tragjik fakti se si prindrit tanë mund t'i dallojnë trajtimin e vajzës dhe djalit. Dhe këtu nuk është vetëm ligji, është për te gjithçka janë ndjenjat e prindve. Dhe unë këtë pjesë nuk munde me kuptu. Patjetër. Atëherë po kuptohet që njëra prej problematikave vjen edhe nga familja, mirë po siç e ceki edhe Jehona, përmendi dy elemente shumë të rëndësishme që janë kryesisht realizimi i familjes, impakti social, cilat mendoni ju që janë ndoshta disa prej masave apo rekomandimeve, Luljeta, ndoshta e pastaj edhe Antoni, rekomandime konkrete që do të ndikonin në zhdukjen ngadalshme të gjeneratave të tëra, ndryshimin e mentalitetit, mirë informimin si njëra prej faktorëve kryesor që kemi një problem tillë. Kemi mendu se kjo çështja e mentalitetit ndryshon pak më shpejt, sepse kemi një legjislacion që promovon të drejtat e grave, të drejtat e barabarta, kemi një kushtetut që është shumë avancuar në këtë drejtim dhe kemi mendu që realisht do të ecë si shtet i ri, do të shkonin çështjet më shpejt, proceset do të ecnin më shpejt, por e kemi një varfëri shumë të madhe, kemi një mos zhvillim ekonomik shumë të madh, edhe kjo e ka bërë që realisht shteti nuk është ofru fare të familja kosovare në të gjitha aspektet. E ka lënë në një farë mënyrë familja kosovare jeton në mënyrë paralele me shtetin, organizon të gjitha çështjet vetë ndonë dhe shteti ndonë në mënyrë të padrejtë dhe pasurinë dhe shteti nuk ndërhyn, nuk ofron nëse diskriminohesh në familje, shteti do duhet të mbrojë sepse kemi të garantuar, kemi ligjin e familjes që ish dashur, po shteti duhet edhe të promovojë të drejtat e barabarta në gjitha aspektet. Duhet në udhëheqësi për shembull të kemi gra më shumë, të promovoj që ndonë pushtetin me gra, burra dhe gra të barabartë, edhe pushteti duhet të ndohet, edhe kjo do të ishte një model që do të jepnin edhe për familje, kur një grua shen një ministre, shen një kryetare komunës, ajo rrit ambicjen ose motivohet që të jetë më prezente, të jetë më e plot fuqishme në familje, të jetë më e realizuar, dhe shteti nuk e ka realizu vetën në këtë kuptim. Nuk është i barabartë, sot e kemi as 5% në... Kjo është qidhja, ndoshta shumë shkurt. Duke filluar nga udhëheqësia, duke filluar, si që tha dhe Jehona, të jetë prioritet çështja e barazisë gjinore, nëse nuk është prioritet, nuk është e plot as ky proces në cilin po kalojmë, sepse nuk ka askund në botë, nëse nuk janë dy gjinit e barabarta, nuk ka demokraci, nuk ka zhvillim ekonomik, në gjitha sferat, në gjitha proceset do të ngecet, sepse do të modeli është patriarkal, udhëheqja është patriarkale dhe kjo do të jetë pengesë për zhvillim, aq shumë e thanu nga ana institucioneve që zhvillimi ekonomik e aq shumë e përjashtuar gruaja nga këto procese e ka bërë që nëse nuk ndryshohet, rekomandimi kryesor është le të ndryshoj nga udhëheqësia, fillimisht le jemi në një fazë që institucionet tona duhet të tregojnë që ndajnë pushtetin,
në mënyrë të barabartë, 50-50, ashtu si që thot ligji për barazi gjinore, më pastaj ajo vije deri tek familja. Cila është zgjidhja? Unë besoj që debati, promovimi të drejtave të grave, janë masa të buta që duhet gjithsesi të ndodhin në mënyrë shumë më intensive se sa që janë duke ndodhur tash, e këtu ka një rol shumë të rëndësishëm shoqëria civile, po unë mendoj që shteti duhet të marrë një rol shumë esencial në këtë çështje dhe këtu do duhet të merreshin masa stimulative për si ka qenë ajo lirimi i ngatatimet i çifteve që regjistrojnë pronën në emër të përbashkët, të marrin këso lloj masash ose të stimulojnë faktikisht gjykatësit ose që i zgjedhin çështjet që kanë të bëjnë me të drejtë trashëgimore të grave në mënyrë më të përshpejtuar ose kështu me radhë. Patjetër që kjo është një temë shumë sensitive dhe aktuale në shumë familje kosovare, dhe do të na duheshin shumë debate të tilla për të arritur deri tek ngritja e nivelit të vedijes dhe arritja tek një pikë e shoqërisë ku vajza dhe djali do të konsiderohen si të barabartë. Mirë po, kaq ishin minutat e rezervuar sa i përket emisionit tonë. Faleminderit që ishit prezent dhe ndat me ne përvojën tuaj. Atëherë shikues të nderuar, ne mendojmë që si përfundim i kësaj teme kryesisht është zbatimi i ligjit sa i përket të drejtës së trashëgimisë në pronë, impakti i vazhdueshëm i organizatave dhe institucioneve si qeveritare dhe ato lokale tjetë në vazhdimsi në realizimin e kampanjave të ndryshme, në mënyrë që problematika të tilla të jenë në zhdukje. Deri në emisionet e radhës, mirupafshim.